Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka qëndruar të enjtën në Kosovë ku është pritur në takim nga kryeministri Albin Kurti. Pjesë e tavolinës së diskutimeve mes të parit të ekzekutivit dhe përfaqësuesit të BE-s ishte draft statuti i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, e hapat e ardhshëm në dialogun me Serbinë. Në adresimin e tij para medieve, Lajçak tha se gjatë së hënës në Bruksel do të takohet me dy krye negociatorët, zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi dhe shefin e zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković. Është vërtet e rëndësishme që të kuptohemi qartë për hapat e ardhshëm, të njëjtin diskutim do ta bëj edhe nesër në Beograd, ndërsa unë do t'i takoj krye negociatorët zotri Beslimi dhe Petković të hënën në Bruksel. Shpresoj se do të ketë një zgjidhje politike që do t'na lejoj të gjithve të fokusohemi në normalizimin dhe zbatimin e marrëveshjes. Sa i përket draft statutit të asociacionit, për gjë Kosova e Serbia nuk kanë gjetur pajtim, Lajçak potencoi se po munduhen të gjejnë një mes. Lehtësuesit janë për ta gjetur një mes dhe këtë saktësisht jemi duke u munduar ta bëjmë. Ndërsa, kryeministri Albin Kurti ka kërkuar që marrëveshja bazë të implementohet në tërsi. Theksova nevojën që marrëveshja bazë të implementohet në tërsi dhe nevojën që BE-ja të mbajë përgjegjësi Serbinë për shkeljet e vazhdueshme të asaj marrëveshjeje. Lajçak të premtën do të qëndrojë në vizitë zyrtare edhe në Serbi.